Përshëndetje miq të dashur të emisionit Privemi mbrëmë dhe mirë se po takohemi sërish bashkë edhe këtë premte. Materiali i parë për mbrëmjen e sonit me nas zbulon më shumë garderobën, stylingun dhe veshjet e artistëve tan kohëve të fundit në klipe. Si asnjëherë tjetër, ata po vishën shumë shtrenjtë. E për detajet më të thellshme ndjekim bashkë materialin e përgatitur nga Angel Hamiti. Sot për artistët shqiptar, një projekt nuk quhet i kompletuar pa aspektin e pamjes. Gjithçka duhet të jetë në nivel sa i përket veshjeve në mënyrë që të fitohet e përsi edhe në këtë aspekt. Rrobat të shtrenjta për videoklipe dhe jo vetëm, kemi pasur prej shumë kohësh në mesin artistëve shqiptar, mirë po së fundmi, tendenca është edhe më dukshme se çdo herë tjetër. Mira euro hargjohen në këtë pjesë në një trend që mund të themi së është edhe garë për të veshur i pari apo e para, diçka nga koleksionet e brendeve botërore luksoze. Për modën, kufirë shkrirë dhe artistës shqiptar nuk dalojnë as pak nga ta të huaj, ma dje me raste, trendeve dhe veshjeve ju paraprinë më herët. Sonte, do t'i analizojmë disa prej veshjeve në klipet që mund t'i kemi parë javët e muajt e fundit në diskografinë shqiptare. E nisim me Dhurata Dorën, e cila ka qendër më të preferuarat e faqeve në rrjetet sociale që merren me këtë punë, si Albanian Street Style apo Shqip Closet. Vetëm një prej veshjeve në klipin e fundit sa më ke mungu nga Gucci, te i kalon 10.000 euro. Ajo shfaqet në koleksionin befasues me Balenciagën, ku vetëm sako kushton 3.900 euro, 1.300 fundi, kurse qizmet plot 1.980 euro. Nuk mungojnë aksesorët si Unaza Cartier, 1.770 euro. Dhurata gjithmonë është veshur me stil. Vitin e kaluar ishte komentuar gjatë jumpsuit nga Chanel në videoklipin me Noizin, plot 4.000 euro. Vazhdoj me një tjetër këngëtare e tjetër videoklip të publikuar së fundmi. Nora Strefi u shfaq tejet sensuale në këngën Më Mungon, duke e përshtatur lukun plot dashuri me tematikën e këngës dhe interierin e gjirimit. Nora vesh funde krye nga dizajnerja polake Magda Bytrum, e cila ka brendin me emrin e saj, 2.500 dolar sako, 1.085 këmisha fustan e 1.255 qizmet i dha Norës super pamje, një shije nga cila e morëm javë më parë edhe nga prezantuesi Arbana Osmani, e cila pashtu i besoj këti brendi. Së fundmi, Nora pati edhe një koncert në Australi me shqiptarët atje, ku si për herë të parë investoi gogja shumë në veshje. Veshja nga Nadine Merabi, 440 euro, këpucët Versace, 1.990 euro, u kompletuar nga detaji më i shtrenjtë, ora Rolex, në vlerë prej më shumë se 11.000 eurosh. Po, e dëgjuat mirë. Ndalemi pak te Kelvana Gjata. Në të gjitha videoklipet e fundit është mëse qartë se Elvana po eksperimenton pak me tendencat e veshjes duke kryuar identitetin e një stili që po i shkon gogja. Sigurisht për pos veshjeve nga brendi Valderin Sahiti, prej vitesh, në konsultim po me Valderinin, Elvana është duke eksperimentuar me të tjera brende ndërkomtare. Në videoklipin me Mozik, Elvana Gjata mban veshje në vlerë 940 euro nga brendi Mugler, ndryshe, kjo veshje u cilësua dhe si një nga më uniformet për se cilën popstar, është një nga brendet më të veshur atë vitit 2021 nga super embra si Dua Lipa, Bella Hadid e Miley Cyrus. Vlen të përmende që Elvana në klipin e fundit X me Bardhin mban edhe shopkat super të famshme, kryo fjallin e verës e lampas, Green Terry Slice nga Bottega, qmimi 430 euro. Nuk mundemi pa undalur edhe tek Angelina. Shia e saj në veshje nuk reflektohet vetëm në videoklipe apo fotografi në rrjetet sociale, por edhe tek secila paraqitje Beatrixit nga dalja prej Big Brother VIP e tutje.
Angelina, që qartë azi e ka pasion modën, shkëlqeu me lukun krejtësisht unik në videoklipet me Flori Mumajesin, të cilat dhjetorin që lan pas e rikthyen në skenën muzikore. Për të vënë pa linjat e trupit të saj shumë, po shumë seksi, ajo zgjodhi veshje nga Jacquemus në vlerë prej 310 euro, fundi Versace ka vlerën e 890 eurove. Angelina, hiq keq nuk ja len as në ditë të zakonshme e në pushime, vetëm gjaketa saj e skijimit ka vlerën prej 5.800 dolareve. Mos t'i lëmanash meshkujt se gojamirë qëndrojnë edhe saj përket stilit, por edhe saj përket investimeve. Për jetën luksoze të Noizit, nuk kemi çfarë flasim. E kemi parë në detaje mes tjerash edhe në intervistën për Privé. Luks, makina të shtrenjta, ora me vlerë prej qindra mira eurosh, hapësirë për çdo gjë, për qefin e ti personal. Noizi, në pjesën e stilit, i qëndronë më besnik, një identiteti të ndërtuar ndër vite, pa eksperimente të shumta. Rrobat që vesh janë të shtrenjta. Kovet fundi ka zgjedhur që kryesisht të shfaqet me Illyrian Bloodline, brendin e tij, i cili shquhet për cilësi. Promovimi në klipe sigurisht që mbetet një gjetje nga ana e tij, sa i përket rritjes së numrit të shitjeve. E veshin Noizi, e po, kaq mjafton për shumë njerëz. Fashion icon është kapital ti, e shojmë serios, po shpesh herë dhe më sportiv, shkaku i linjave trupore që ja mundsojnë që çdo rob ti rrisi që duhet, pa i logaritur orat dhe detajet e shtrenjta, vetëm një prej veshjeve në videoklipin e ti të fundit me MC Creation, te i kalon 2.000 euro, Gucci mbi 1.300 euro në trup, e atlete Nike, 700 euro mbathur. Me stil për mrekulli qëndron edhe Butrin Timeri, në Corazon me Don Johnin, syzet Prada 200 euro, e vetëm këmisha Casablanca ka vlerën 710 euro. Për kundër faktit se ka ndërtuar një stil shumë të mirë, Butrinti, industrinë e modës nuk e ka në radar. Mozik është një tjetër emër që ka nisur në vitet e fundit të eksperimentoj pak më shumë sa i përket pamjes dhe në bazë të vlerësimeve të ekspertëve të modës, po ja qëllon goxha. A i shfaqet i veshur gjithnjë me veshje që kapin mira euro, por me raste, zgjedhë dhe të mbështetit në kreacionet e dizajnatorve kosovar. Ylka Brada me Brada Men është e preferuara Mozik për kreacione pak më interesante dhe më ndryshe nga të zakonshmet. I fiksuar pas brendeve ka qenë gjithnjë Mike prej vitesh veçanarisht në videoklipe, ai nuk e shtrëngon dorën duke u besuar disa brendeve, më së shumti Versace's. Gjemperi nga ky brand 910 euro, syzet Gucci 230 euro e atletet Prada 850 euro janë vetëm një luk i reperit. Mike shkon sigurt, kryesisht vetëm me brende të mëdha të veshjeve të cilat zdalin kur nga moda, mirë bën. Lista është e gjatë dhe do na duheshin disa emisione të plota për të ndalur në emra si Loredana, Jonida Maliqi e plot të tjerë që shquhen për stil e njëkohësisht edhe për shpenzime, të cilat janë të paimagjinueshme dhe astronomike për neve si pjesë dërmuese popullatës që i ndjekim. Këtu po ja qesim pikën. Artistët, undja, për këto ditë po punojnë.